Po, se kam më kuj, jam të të pyet më shok. A ku për famë, o bish, a do famë, o çuna, shkoni loni pak kastrateku, më bishini me 600 vetë, A kaloni hajde ca. marr pilla sama, hajde lujm që op. E prit një minutë, o bro, se Ja, dal unë do pak. kaloni nga. Prit, Jo, jo, mos kaloni prit gjë pak. me patlakë, A, a mos do të kaloni. ka du Rrini famë këtë në? A do Rrini çfarë këte. famë kam? E Rrini bro. këte, rrini mos kaloni atë që ka me patlakë. Rrini këte. Jo, jo, mos kaloni ka unë, prit një minutë, prit, ja Mos ka do kaloni famë, që a me do një patlakë, mos famë. kaloni. A do një famë, prit, a do një mini do. Mos kaloni. Spi janë krejt gjëmë, që më ba prit teje, më. Që më ba prit teje, më, që më ba, do të më ashpat. Prit një minutë, se ja ka do Gjuri famë. herë. Jo një herë. Hajde pak, hajde pak, hajde ta kallzoj pak. Se, se kujtën që si jena prej atin fshatin, jena prej atin tjetër, jo bro. Hajde herë. Mos kaloni ani o çuna se do gjujt ani ai. Jo, jo, hajde bërën. You man, be careful, Cloud is online, fam. I kam do zëzak por, a tut në Cloud. Por nga zuzakët më në fuqi, çfarë tutën. Rëp ka ka zëzak e shqiptins. Bëmi vëllezën ata një avash avash. Gjuj vëllai im i madh me patlakë, pau, pau, pau. A ti ke fsheh barin? E ka fsheh barin në që ka vjedh. Që ka vjedh shumë të vet. Ha? A ti e ke fsheh barin? Qa bari, o bro. Kena rrotë. Anyway, o, o Klajt, s'kam gjo me ty, rëp të shpish, jeni në room, rëp. Me ty, po këto pilla sa me tjerë se kanë në gjo me thonë. A, Kaloni aty o shok. a, a t'jo kallzoj ku jena, o, bro, se pale se këto që jeni prej këni fshati, e dini ku jena. Këshyrë rrugën pak, o, pilla sa me se jeni lazdru rëp të shpisë, jeni të të pru rëp të shpisë, i kam dërëp shpisë se se të prujnë. Hajde bërë, më shok, e dini ku jena. Këshyrë rrugën, a kafja majtë, se dini, ajo Nxirre, kafe. nxirri tabel më shumë, nxirri tabel. Rëpt, më mra në burg, o. Me ra në burg. E, më rëfia, ha? Me gjera tabelo, Klajdo. Prit, shyqyr si ja bëjnë këtë, shyqyr me me kanë këto më një prit. Shivi gangut e Londrës, shivi pak si ecin gangut e Londrës, shivi. Gangut e Londrës, shivi. O, e pas kanë ndru hotelin, rëpta. Shivi Pas gangut e kanë ndru, Londrës, ha? shivi. O, rëptë pas kanë ndru hotelin pidhi sonë. Ik, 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 ik. Ja, këtu janë gangut e Londrës, ja. O, ganga në Londrës, hajde, Ja, hajde. shivi se të me kanë gangut e Londrës. Ti e ke përvu, shok. Qërë, që kjo Ja. quhet, qërë, rrugë, A qërë. është gangut e Londrës, që të hec me kanë. E? Qarë të hecme? A, do me të kaldu të hecme. A? Hec, ik, s'du më të pa mo. Hec. Okej, nuk është fajin, kjo është faj, do me thënë, i atyne dhe ato akoma bë... Okej, pra... Po tani kam përfitu se unë jam vetën o bishë, që do të më më mrapa edhe... Nuk... Okej, okej, ciao. Ura vlla. Më kupton vlla se të ndërpreu ajo. Mendimi im është që tani të qëndrosh aty në spital vlla të shërohesh. Të shëndoshet dora, edhe fytyra rikuperohet pak a shumë se ka sot është teknologjia është e përparuar vlla. Kujt i vjen keq nga njerëzit do kontribojë, e kupton, do me sa të kenë mundësi do do të ndihmojnë, e kupton, do të japin dorën shqiptarët se shqiptarët e kanë treguar veten. Hiqi një 10% të të zemërzinj. Po shqiptarët në përgjithësi vlla e kanë treguar veten në çdo lloj rasti. Mendimi im është komuniko me Elmajon gjithmonë se e ke. Domethënë është aty, se ne jemi larg, s'jemi dot aty, se po të ishim aty, do ishim takuar dhe na afër, s'bëj fjalë, po për momentin vlla, rri qetësohu për vete tënde, leri të bën çfarë të bën, shiko terezit të shërohesh vlla, të shëndoshesh për vete tënde. Leri mo vlla Ky është telefonin, mendimi. mos u zi me njeri o vlla, kaq. Hiqe telefonin fare vlla, hiqe numrin, vur një numër të ri vlla, edhe shiko vetëm terezin të shërohesh, shëndoshesh vlla. Pastaj rri kthjellohu. Edhe mendoj mirë çfarë do bësh me gjakftohtësi se me gjaknxehtësi vlla nuk zgjidh gjë. E kupton? Asnjëherë. E ke e ke davan të humbur. Rri, qetësohu, kthjellohu, mendoj mirë se do të shërohesh vlla. Se të ngelesh pa dorë, do të lidhësh ato tendinat vlla. Nuk e di se më tha që s'i lëviz dot gishtat. Ai lëviz gishtat. Gishtat ai lëviz. Jo, jo. Jo, Po, po do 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 të bësh operacion të lidhen ato tendinat vëlla, se janë prerë. Po gabimet e veta dhe ky o burri dha se unë i s'kam se ça të flas më shumë o vëlla se unë për mirë po i flas. Tamam si vëllai im. E di mirë ti dhe të motra se. Profesori, profesori e ka mërzitur. Nuk është se kanë faj njerëzit ta po Po të mundohen si si shok, si si patriot, si vlla, si gjak shqiptari, të të ndihmojnë, të të qëndrojnë Ta afër, e ndihmoj kupton? se profesori gjej sekonde veç unë i them gjërat siç janë dhe njerëzit vetëm Tani ke faktikisht prit prit faktikisht që unë ku ndodhem deri në këtë gjendje që kam përfundu faktikisht ndodhen arsye sepse unë jam transparent dhe gjërat i them siç janë dhe njerëzit kur ja thu gjërat siç janë mërziten Mos u A mërzit kupton? vllai se do bëhet më Profesori, profesori tha, unë jam ai që e për, e firmosi tha që ti çekun tha që ti ta bësh operacionin vet tha. Dhe tani profesori është live me mu, vazhdon me tjetrin të bë muhabet ndeshjes, muhabet qeshmesh, ju thot njerëzve që shumë gjëra që s'janë për ta, një herë, dy, tre, katër. Unë nuk kam nevojë o shok me marrë mu Kur unë kam 1900 veta, 2000 veta në live, a kupton njerëzit për me marr, domethënë vëmendje nga njerëzit, sepse e di une prej sedrës time edhe prej halleve që kam kurriz, s'rri dot as në spital as askuni, edhe njerëzit Po më përfitojnë nga thot, kjo gja. po më thot një çun këtu edhe unë e besoj këtë që po thot ky, është një big boss, thot kam qenë në burg thot në Shqipëri me të, edhe shumë djalë i mirë thot, nuk e di pse është bërë kështu thot, e kupton? Po kam bo 15 vjet burg, më jep gjysma e Shqipërisë, mu më kanë bo këto kështu, mu se s'kam qenë kështu unë. E Kanë bo. kupton vlla që e pa e burrë se ne shqiptarët kemi Bë si ju si ju veriorët dhe ne Vlorë s'kemi që karakter të po fortë një që jemi o vlla, Pa na e veten o verior në jug. Një jemi, po s'bën për njëri tjetrin i vari të Rri pari. qetësohu për vete se me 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 kokëfortësi vlla nuk nuk nxjerr dot gjë në dritë.